Karrige tashmë janë vendosur, disa nga to po rezervohen për njerëzit më të rëndësishëm të tubimit. E këtu nuk mungojnë as fletushkat me emrat e njerëzve që duhet votuar. Kështu Lidhja Demokratike e Kosovës këtu në sheshin Meh Uka në Mitrovic po e mban takimin e parë me qytetarët. Por jo të gjitha fotografit po qëndrojnë si janë vendosur. E kur gjërat u vënë në vend, edhe qytetarët u tubuan, këtu erdhi kandidati për kryetar të Mitrovicës, Safet Kamberaj. Ky pa praninë e ndonjë zyrtari të lartë nga Silia Qendrore, po e shpalos vetë programin qeverisës. Konsideroj është një program jashtëzakonisht i bazuar në nevojat e qytetarit Mitrovicës, mirë po, po është edhe një program real, i cili kryesisht është i bazuar në kapacitetet dhe mundësit reale. Këtu Kamberaj premtoi investime në shumë fusha. Ndërtimi i qytetarës i këtij tipi, ku ne gjatë mandatit tonë do të ndërtojmë qytetarën duke filluar prej urës lindore tipër të klauza bëshnjakve për në drejtim të urës qëndrore. Pashtë tjetër e cila është njërë zakonisht e rëndësishme, është edhe që është e disa ndërtima ndërtesave të larta, ku ne mendojmë që Mitrovicës do t'ja kthejmë ngjyrat e bukra, e në veçanti ne do të merremi me fasadimin dhe rregullimin e objekteve banesore. Ky u premtoi bizneseve lirim nga tatimi. Vrasjet e fundit të të miturve shtyen Kamberin që të mendoj të vendos kamera në shkollat e mesme të Mitrovicës. Madje ai do të rikthej diçka qytetit që i ka munguar. Qysh në vitin e parë në Mitrovicë ta organizojmë rokfestin. E zotimet e mëdha në nivel vendi, LDK-ja i dha në kryeqytet, vonë pas ditën e së shtunës. Drejtuesit më të lartë të saj prezantuan përpara përfaqësuesve të bizneseve platformën për zhvillimin ekonomik në përkomuna. Ata u zëtuan se janë 10 shtylla të platformës që do të zbatohen në të gjitha vendet ku do të qeverisë LDK-ja. E kandidati për kryetar të Prishtinës, Arban Abrashi, prezantoi 11 projekte për zhvillimin e kryeqytetit. Ky madje mendoi që Prishtinën ta bëj edhe me metro. E lideri Isa Mustafa tha se askush tjetër nuk mund të realizojë këto plane përveç LDK-s. Unë jam i bindur se asë njëri ma mirë këto qështje se sa njërës të Lidhës Demokratike edhe nuk i njohin edhe së mund të i bëj. Me qenë që i kemi njërësit këtu që merën me këto qështje në mënyrë profesionale. Për kraja e bizneseve private, u tha të jetë qëllimi kryesor, pasi që si pas deputetit Lumir Abdigjiku, qeverisja e deritanishme lokale i ka dëmtuar mjaftë shumë. Ata që besojnë se në përmjet pushtetit mund t'i kërcënojnë afarisët kosovarë. Ata kanë krijuar dhe mirëmbajtur edhe korupcionin, edhe harasin, edhe shantajin e Kosovë në përvitje me ratë. Por nga përfaqësuesit e bizneseve patën kërkesat të shumta për përkraje, ndërsa një ndërtimtar u tregoi drejtuesve të LDK-s se çfarë planesh kishte ky komunitet i pakënaqur. Edhe pse nuk kem dalë me gjujt me vezë, ne kemi dalë një kohë e bëmë një protest dhe deshtem të gjujt me betan dhe gjesen dhe tjera. E derisa drejtuesit e partis mbetëm duke dhe mprentime, kandidatit për kryetar të Prishtinës, i u deshta lëshon të salën për shkak të agendës së ngjeshur.